Tregimin e sjell Abdullah ibn Abbas. Thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, në haxhin lam të mirës, në një haxh, në haxhin lam të mirës, në haxh, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu do kryen të nevojën. E thotë unë shfrydova rastin, mora enën e ujit, mas ju këthi Umeri, kështë mbaruar punë, thotë fillova të jepja ujë, pra ptes. Edhe i thash, ja e mirë mu'minin, oj pari muslimanve, më të rego, se kush jenë ato dy gratë, në gratë e Muhammed a.s. që janë dhe nënat beshëmtarve, en e zemrat e të cilve anuan, sagat kunu bukuma, të më thënë, anuan nga jo që duhet bënim, nuk e kryen, nuk respektuan ato që duhet respektuani. I thotë Umeri radhiyallahu anhu, e habishme është puna jote o Abdullah ibn Abbas, nuk do me lënë gja pa pyt për ta. Edhe filloj Umeri radhiyallahu anhu të tregonte. Umeri radhiyallahu anhu e kishte shtëpi në rrethinat e Medinës. Edhe e bonte me radhë me një prej ansarve. Njëherë shkonte Umeri me djuar hadithet dhe bisedat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Medinë apo çfarë ndodhte. Dhe për ngjuar pjesët e Kuranit që zbrisnin dhe njëherë shkonte shoku i tij prej ansarve. E bonin me të ndrrumë. Prandaj dhe Bukhariu e ka sjellë këtë tregim në Kitabul Ilm për të thënë bab at-tanawub fi talab al-ilm, kërkimi i diturisë me radhë, me të ndrrumë. Njërë shkon të njëri dhe shkon të tjetër. Kur shkon të njëri, ja sill të gjithë bisedën apo hadithet, ja transmiton të këti tjetërit. Thëtë Umeri që e radha, thëtë ishe hap lajmi se fiset e Gatafanit do të vinë dhe do të sulmoni Medinën. E thëtë ne ishim thëtë në pritje. Thëtë njëherë vjen, shoku im, vjen i bie derës më të madhët. Ta shka ndodhë dikë shka, dola. Ta shka ka ndodhë, ka nafës gata fanët, sa ka ndodhë i gjo më e madhë se ka. Po qëfar ka ndodhë? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha i ka ndarë gratë e veta. Në fakt, lajmi nuk ishte kështu, po ishte hapë që kur i kishe ndarë. Umeri radhiyallahu anhu thot, kur ishim në Mekë, thot, ne thot ishim, do më dhënë, burat respektoheshin familjet e Mekës, dhe gratë nuk e ngrinin zërin, nuk e kundërshtonin burrin. Kurse, thot, Medinë, thot, Medinasit ishin burat të dobët, dhe gratë e ngrinin zërin, edhe të piqeshin të merin komandën, me këtë kuptim. Edhe, thot, edhe gratë tona, thot, fillun me marë prej grave të Medinës. Dhe filluan të sillen me burrat njësoj sikur se gratë e Medinës. Edhe thot, po e ndje diçka të tillë, thot, dhe me gruan time në shtëpi. Edhe thot, një herë të foli, i thash, çfarë? Sa, edhe gratë e profetit, i bëjnë kërkesa, profetit sallallahu alaihi wasallam, ndodh kjo dhe ajo. Thash, vallahi, thash, ka përdështuar Hafsa. Hafsa ishte bija e Umerit, bashkëshorte e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është njëra nga nënat e besimtarëve. Po si mund ta bëjnë diçka të tillë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Po u hidhrua Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me ta apo me to, ato kanë për të humbur ahiretin. Edhe në këtë moment kur vjen ky shoku i tij, e thotë ka ndodhur gjë e madhe. Ta shfar ndodhi, ka nartë gata fanët, sa jo, ka ndodhi shka më e madhe, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka ndarë gratë e vetë. Tash, ka dështuar Hafsa. Thot, mlodha robat, unisa, shkoj ke shpije Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pyta Hafsan, ishe duke qarë, se dinde qarë ka ndodhur. Hafsa nuk e dinde. Por në fakt, gratë e profetit sallallahu alaihi wasallam kishin bërë sakrificë.
Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur me i bojkotuar për një muaj. Edhe ishte ngjitur në një vend, në një dhomë të lartë. Edhe ishte ul aty. Thot i thash, i foli Omer radhiyallahu anhu Hafsa se nuk duhet që ti flisni në këtë mënyrë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk duhet që ti bëni kërkesa, duhet që duronit. Dhe thot shkoi hyn xhami. Sa njerëz sot i shohën xhami rreth minbetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke qarë. I pyet çfarë ka ndodhur në realitet, po ata nuk dinin gjë. Në fakt gjithë besimtarët gëzojnë respekt për nënat e besimtarëve, për gratë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në qoftë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do i kishte ndarë gratë e veta, do ta konsideronin një ngjarje të madhe. Shkoj thot ke dhoma ku ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte një skllav i tij aty ke dera, një shërbëtor, dhe i them merr leje që të hyj pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shkon, i kërkon, i thot profetit që Omeri është ke dera, do me hyj, kërkon leje. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam heshti. Doli tha Omeri që heshti. Omeri tha shko prapë dhe kërko leje. Shkon përsëri profeti sallallahu alaihi wasallam heshti. Për herë tretë tha shko merr leje, prap profeti sallallahu alaihi wasallam heshti. Atëherë thotë u nisëm. Po ishte i pikëlluar Omeri radhiyallahu anhu. Në këtë moment thotë mos pret shërbëtori, më thotë ka dhënë leje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hysh ke dhoma e tij dhe flasësh me ta. Hyra. Edhe i thash fjala e parë, hyri, i dha selam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe fjala e parë që i tha profetit, "A talaqta nisa'ak?" I thash, "Ai ke nda gra?" Jo, tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë i tregova se si ka qenë sjellja jonë me gratë. I thash, "O i dërguar Allahut, kur ishim me këtë, ne thotë i kishim në hyqim gratë." Dhe më thënë, ishim të parë dhe gratë në e gjonin fjallën. Erdhëm këtu me dinë, thotë, gratë thot e ngrinë zërin ndaj burrave, edhe burrat këtu të regohen të dobët, dhe gratë tona po marrin për tyre. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam filloi të qeshte, në më buri buzët në gaz. Pastaj thot ula. Në shtëpinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte siç e thash, i kishte bojkotuar gratë për një muaj, si mësim për to. Në shtëpinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, profeti sallallahu alaihi wasallam, dhoma ku ishte profeti ishte shumë e thjeshtë. Ishte tokën e kishte dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte një hasër në tokë, hasra rogozi me kashta. Ishte mbështet në këtë rogoz, edhe fijet, ose kashtat e rogozit, kishin lënë gjurmë në trupin e ti. Në këtë dhomë kishte tri lëkura, ishte një varja tri lëkura. Do më thënë, kushte shumë të thjeshta, edhe të vështira në fakt. Kjo ka qenë jetesa që ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gratë e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe besimtarët në kohën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po të doshte mund bënte jetën më luksoze të jetës të të kohës së tij. I kishte mundësitë, se shokët e tij respektonin dhe e nderonin shumë. Dhe ata në mbrojtjet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë sakrifikuar jetën në përbeteja, sigur se e dini. Po të kërkon të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, do i sakrifikonin pasuritë dhe do bënte të profetit sallallahu alaihi wasallam jetën më luksoze që mund bënte njeriu asaj kohe. Por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte zgjedhur të bënte një jetë modeste, thjesht. Dhe kjo rrëzon shpifjet e kafirave, të cilët thonë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka sajuar profecinë për të plotësuar dëshirat e veta. Po të ishte kështu, kishe bënbo jetën më luksoze, kishe më grumulluar pasuri, po, profetit sallallahu alaihi wasallam nuk kishte të qëllim. Morali po profetit sallallahu alaihi wasallam, thjeshtësia profetit sallallahu alaihi wasallam, zuhdi i tij që nuk kishte vënë pas kënaqësive të kësaj bote, është argument i profecisë së tij. Argumentet e profecisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë shumëta, por një nga argumentet është jetesa e thjeshtë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Thot i thash profetit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar i Allahut. Persët dhe romakët nuk adhurojnë Zotin, janë kafira, e megjithatë kanë pastori, kanë mirësi, kush e di ato në këto kushte. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më thot: "A jeni dyshim ti Umar? Atyre Allahu lartuar ua ka përshpejtuar kënaqësit në këtë botë. Ua jep të mirat të botë se nuk kanë gjë në ahiret." Çështja që kishte ndodhur, domethënë, profeti sallallahu alajhi wasallam kishte lënë një sekret Hafsës. Hafsa ja kishte treguar Aishës radhiyallahu anha, ose njëra kishte treguar tjetrës, dhe kishte dalë sekreti. Edhe për shkak të tyre kishte zbrit ajeti: "Faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir." Plotohen 29 ditë. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam zbret nga vendi ku qëndronte, edhe shkon te gratë e tij, zbriti ajeti që do i vinte të zgjidhnin gratë e profetit, ose të zgjidhnin të më thënë ahiretin, kënaqësitë, xhennetit, të mos bënin kërkesa dynjore Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ose të zgjidhnin të ndaheshin. Ajetet e surës Ahzab: "Ja juhën nëbiju, kull li ezuajjike in kuntun ne turidin el hajatet dunja wa zinet e ha, fe ta alejne u metti'u kunne, u serrih kunne, sarahën gjemila." Nëse kërkoni jetesë në kësaj bote, dhe solit e bukurit e saj, e jani. Tu ndaj, me të mirë, dhe gjithashtu tu japë plaçk, mal, kënajësit kësaj bote, edhe të ndahëni. Me të mirë. E nëse doni Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe gjennetin, shpërblimin e ahiretit, kënajësin e Allahut, gjennetin, Allahu ka përgatitur për ato që bëjmë punë të mirë për ju, shpërblim të madh. Zbritën ajetit për t'i vënë të zgjidhin gratë e profetit, o të zgjidhin ahiretin ose dynjon. Nëse do zgjidhin ahiretin, do duronin me kushtet që kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me jetesën që kishte. Vurit të zgjidhen fillimisht Aisha radhiyallahu anha dhe i thot: "Unë thot do të paraqes diçka, por mos u nxito pa u këshilluar me prindit e tu, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk dëshironte që të ndahej Aisha, por urdhën e Allahut e çonte në vend." Edhe i thot Aishës radhiyallahu anha: "Aisha radhiyallahu anha thot, për këtë çështje unë do të marr mendimin e prindërve të mi, përkundrazi thot unë do të zgjedh Allahun, të dërguarin e tij dhe ahiretin." Dhe kështu i vuri të zgjidhë të gjitha nënat e besimtarëve. Dhe të gjitha kanë zgjedhur ahiretin kundrejt dynjas. Të gjitha zgjodhën, vazhdonin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe zgjodhën ahiretin kundrejt jetesës së kësaj bote. Aisha radhiyallahu anha i thotë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguari i Allahut, ti që e betuar se nuk do të rrije me ne 20, domethënë një muaj. Jam plotsuar 29 ditë, jam plotsuar 30, Aisha i kishte numëruar një për një." Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thotë: "Muaji hënor mund të jetë edhe 29 ditë." E solla këtë tregim për të jetuar, për të treguar jetesën që ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka bërë jetesë të vështirë. Ka jetuar në kushte të vështira. Ka pas kushte shumë modeste në shtëpinë e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhoma e tij ishte tokë dhe një hasër mbi cilin ishte mbështetur. Ja tri lëkura, mbase dhome ndërtuar me tulla qerpiqi, ka bën jetesë modeste, thjeshtë, vështirë, shpesh, dhe është uritur, ka vuajtur nga uria sallallahu alaihi wasallam, ka vuajtur nga etja, ka vuajtur nga smundjet sallallahu alaihi wasallam. Prandaj besimtari duhet të jetë i kënaq me kushtet që i ka dhënë Allahu, me jetesën që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala.
Emri normalisht tregimi dëshmon se shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë shumë të vënë pas diturisë. Nuk, do më thënë, disa për tyre kërkonin që me gjuhë çdo gjë që thonë se profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ku nuk mundin me marrë pjesë vetë në gjitha mezhliset, pyesin tjetrin çfarë tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë bisede bën, çfarë hadithi, çfarë ka zbritur nga Kurani. Një çështje tjetër, muslimani nuk duhet mashtrohet me jetesën e kafirëve. Në fillimet e thirrjes, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij kanë bërë jetë vështirë. Romakët dhe persët kishin pasuri, kishin thesare, kishin mundësi të mëdha. Këto kanë qenë fillimet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çfarë tha? Nuk tha që kishin dhe ne si persët dhe romakët. Po kur shprehu diçka të tillë, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu tha, pse ata të kenë? Ne që jemi në hak mos kemi? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thotë, "Andyshimi ti, Allahu ka thënë atyre se nuk kanë gjë në ahiret." Po ka thënë kënaqësi në këtë botë se s'kanë gjë në ahiret. Kurse ne kemi ahiret. Bon durim sahabët, Allahu lartuar ndroj gjendjet. Thesaret e persëve dhe romakëve bien duart e sahabëve në kohën e Umerit radhiyallahu anhu dhe të Uthmanit dhe i shpenzuan në rrugë të Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusë Allahut na i bëjtë dobishme këto që gjua, walhamdulillahi rabbil alamin.